shenëtori i ditës. Më dhjetë të këti muaj festojmë, kujtimin e dëshmorit kodratit nga Korinthi bashkë me nëzënësit e ti, emrat e tyre janë, anekti Pavli Dionisi, Kriski dhe i Qipriani, të cilët të mbaruan jetën e tyre në vitin 259. Kujtimin e dëshmuarit Markiani, kujtimin e ushënarës Anastasia ose Patrike, e cila u quhet Anastasia dhe jetoi në një manastir Sibur në Aleksandri në shekullin e 6. Gjithashtu festojmë dhe kujtim në dëshmojtë rrim i Kaili i Mavrudis nga fshati Granica i Vritanis në Greqe i cilë u martirizua në Selanik në vitin 1524 me ndërmetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht përëndi, më shirona dhe shpëtona, amin. Shën Mikaili Pra më djetë mars kisha jonë festojnë kujtimin e Shën Mikaili dëshmurit të ri i cili u martirizua në Selanik në vitin 1524. Shën Mikaili ishe nga fshati vokulli Granicës në provincën e Britanisë, prindrit e ti Dimitri dhe Statira ishi njërës të drejtë dhe shumë besimtarë, të cilën dihmonin të varfrit dhe shkonin në rekullisht në kishtë. Djalin e tyre mësuan që në moshtë të vogël, në mënyrë që të ruaj porosit e përëndisë pas dhekës së babaj të ti me edukimin e Mikaelit u mor nëna e ti. Shën Mikaelin dihmonte me sa mundësi kishe të varë frit dhe kishën. Papa të frik pohon kudo besimin e ti të, të krishti. Kështu një dit, një tur më agarinës e arestuan dhe e quan për para gjykatësit të qytetit. Pyjtës e ti se qfar beson të shenti, Mikaeli ju përgjith se beson të në përëndin e vërtetë, dhe krijuesin e gjithësisë, në, gjithësis, në Krishtin i cili duroi të gjitha pasimet. U krizua u varros dhe u ngjall të tretën ditë sipas shkrimeve. Pasi dëgjoi këto e të tjera, gjykatësi e kërcënoi shendin se do ta digjte të gjallë në qoftë se pra nuk pendoje dhe nuk mohonte të gjitha ato që kishte thënë. Po shenjti, pra i vendosur thoshte, besoj tek Zoti im Isu Krisht dhe jam i gatshëm të duroj çdo tortur. Për këtë, Me parat që kam, shkoni e blini dru që të më dishni. Pas i e rahu gjukat si e mbyllin në burg. Të nesër me për sëriu munduan të bindnin të mohon të besim në ti, por shenti ishte i vendosur dhe me shumë gucim i përgjigje gjykatësit. Nuk e muhoj përëndin tim, nuk preferoj e rësire në vend të drites, as gë njështre në vend të sëvërtetës. Por, dua të vdes për krishtin tim në mënyrë që tjetoj gjithmon bashk me të dhe e mosu mundos se s'mun të preferoj parat dhe lavdinë e përkoshme në vënd të mbretërisë së si qeve. Pra pas gjithë këtyre, gjukatës i deklaroj se në qovë se Mikaili nuk do të pendoj për të gjithë ato që kështë e thënë, në bastë të ligjit duhet të digjej. Kështu, me gjithë se flak të zjarët e kështë imbuluar, shenti himnon të perëndin dërsa trupit i digjej, shpirtin gjithë e lartë në duart e perëndisë. Patricia Anastasia Patricia e parë e perandorizë Bizantine në kohën e Justinianit të parë, shkëllqente me dhuntin dhe e virtytet e saj. Enderonin pra të gjithë bile dhe perandori gjë që zgjoj të smirë në mbre të reshës të dhora. Atera jo, la star prindre të pasur dhe fisnik, mori pjesën e pasurisë saj dhe duke përdoru këtë rasë si shkak për të shpëtuar shpirtin e saj, por edhe për të qetsuar perandorin, ikun Aleksandri, si pas një burimi tjetër në Aleksandri e internojë Theodora. Ati asketizonte në manastirin që ndërtojë i cili u quajtë manastiri i Patricias. Por, në së Theodorës, Justinianit dërgojë të akërkonin dhe të gjenin. Në kërkimet bashkëpunojë dhe kryepiskopi Aleksandris, por o shënaria kishtë e ikur natën në skitin e Ava Danilit, i cili e me roba buri dhe ja dërojë emrin në Anastasë i caktoj gjithashtu të mbyllën një shpjet të largët dhe të mos dilte vet jashtë, dhe as të mos fute të tjerë brenda. I ngarkoj vetëm njërit prej bindës vetë të ti që ti linte jashtë shpjelës gjirat më të domosdoshme për të rojtur. Dhe Anastase e unuku jetoj i mbyllur 28 vitë. Kush mund ta marr me mend pra durimin e saj gjatë kryerjes së të gjithë ushtrimeve bashk dhe për më tepër në një shkallë shumë më të lartë. Kush mund ta marr me mend gjithashtu luftën e demonëve që do t'i kujtonin të gjitha kënaqësitë sensuale dhe nderit e gratës së saj, durimin dhe luftë mbi 28 vjet. Para një u e saj dhe la në hyrje të strofkës një qyramide në të cilën shkruante që të vinë të avaj me vegla për të gërmuar varen e saj. Por, edhe Danili pa një vizion në lidhje me këtë gjë. Të dy murgjit e gjetën shëntoren me temperatur dhe kërkuan duke qarë bekimin e saj. Jerondi e kungoj dhe ëngjit të cilët i shikhte me sy, e morë në dorëzim shpirtin e saj, gjatë varimit vëlaj vurire rastësisht për katsin seksualit e saj, atër e suprizuar dhe gjoj avan tisbulonte historin e saj të vërtet. uat shentori i ditës